Kryetari i Bashkisë së Pogradecit Ilir Xhakolli, teksa inspektoi nga afër punimet në lotin e 3 të aksit Qukës Qafploç, mori garancinë se rruga do të ketë përfunduar deri në muajin qershor 2025 për t'u dorëzuar në gusht. Në këtë lot po punohet në 5 kilometrat e fundit të rrugës, duke kryer përgatitjet e duhura për shtresat e asfaltit, duke shtruar stabilizantin, por edhe duke vendosur bordurat, gabionat dhe duke kryer mbrojtjen e skarpatave. Ndërsa në pjesën tjetër të lotit të 3 të rrugës po punohet me mbushje, vendosje tombinë gërmime e drenazhime. Në të gjithë këta aks punimet janë duke u kryer me intensitet të lartë e makineri të shumta. Në ndjenin time, me që kjo rrugë do më zgjati pak shumë, në ndjenin time kjo aks ka qenë më problematike, e shkojmë që këto muajt e fundit ka ecur me hapa të shpejt. Dhe inshallah e mbarojmë nga maji, nga aprili, mirë do ishte të ndronë. Unë kam parë dhe pjesën tjetër të rrugës, ande nga Trebinjë, edhe ata po ecin, e besoj që edhe ata e mbarojnë nga marsi, nga prilli. Asfaltimi 5 kilometrave të këtij aksi, mjaft të rëndësishëm në juglindje të vendit, do të nisë brenda pak ditësh.